një tjetër person vret veten 24 orë të zeza për Shqipërinë. Një tjetër person është gjetur i pajet në banesën e tij në lagjen 11 janari të Kuçovës. Sipas policisë, nga të dhënat e para dyshohet se viktima është tetasi me inicialet QK, 55 vjeç. Dhe është vetë vrarë me armë gjahu. Rrethanat e ngjarjes janë ende të paqarta, ndërsa grupi hetimor po punon për zbardhjen e plotë të ngjarjes. Informacioni paraprak. Më datë 11/9/2018, rreth orës 19:30 në lagjen 11 janari Kuçovë, dyshohet se është vetë vrarë me armë gjahu në banesë shtetasi QK 55 vjeç. Në momentin e ngjarjes shtetasi QK ka qenë vetëm në banesë. Grupi hetimor po punon për sqarimin e rrethanave dhe dokumentimin e plotë të ngjarjes. Ndërkohë, në vetëm 24 orë në Shqipëri janë bërë 5 vetvrasje.